Vepra Voluminozë Kosova me 8 vëllime, autorit Jusuf Buxhovi, është promovuar sot në Muzeun Historik Kombëtar në kuadër të Ditëve Europiane të Trashëgimisë. Ky libër ka shkaktuar debate dhe trazi ndër historianët e Serbisë, por edhe të Kosovës. Ai insiston se Kosova ka qenë qendër shpirtërore dhe kulturore e Shqipërisë për mijë vjeçar më radh dhe se pretendimet e Serbisë, që thonë se Kosova ishte zemra e mbretërisë së tyre mesjetare, janë vetëm mita. Sipas autorit, të gjitha ngjarjet e mëdha që kanë ndodhur në mbretërinë Dardane janë projekte të cilat i vendosin shqiptarët në zemër të qytetërimit europian. Janë tre çështje të cilat u ndesh aty ndërlidh me Evropën dhe përkasin të orë evropiane. E para është nga mitologjia. Ajo dyta poshtë që në lidhë me Evropën, ka të boj me krishtinimin. Dhe momentit tjetër i tret, që është poshtë shumë i rëndësishtë, dhe më është paraqitja Skënderbeut, në një formacion, caktum politikë shëshnorë që është konfrontimin mes përëndërisë Osmane dhe krishtinimit. Ardian Muha foli mbi rëndësinë e kësaj vepre duke krahasuar Jusuf Buxhovin me Pashko Vason. Vaso Pasha nuk ka qenë historian, por ka shkru një dër traktatet me koncize, me të sakta mbi shqiptarët dhe perspektivin edhe vetë perceptimin e tyre dhe mënyrën se si të tjerë duhet ta perceptojnë. Rëndësia veprës vjen edhe si një histori alternative nga një individ që përpiqet të sjellë një histori mira vjeçare, por që në thelb përbën një histori të përbashkët të shqiptarëve. Neve për një kohë të gjatë jemi mësuar që të shikojmë tekste zyrtare të shkrimit të historisë, të cilët kryhen nga institucionet. Është shumë e rëndësishme që ne të kemi disa histori alternative të shkrimit të historisë edhe të kësaj periudhe të kaq të rëndësishme. Kjo është edhe një qasje re, një histori alternative në të cilën edhe institucionet duhet të gjejnë një bashkëpunim më të mirë apo njerëz që të marrin përsipër shkrimin e një historie më të madhe.